se kam me ty me Jonida Aliçkolli, Lei Kraja, Elios Shuli. Çdo të enjte në orën 18 në Top Albania Radio. Po thoshim çfarë që njerëzit bëhen supersticioz, bëhen. Ti si je si individ? Unë ta nisim me ty, Jonida. Ka ca gjëra që i besoj, më sakt kam dëshirë t'i bëj, edhe duke lexuar se andej këndej, për shembull në fillim të vitit hapet ajo shega. Ah, e bën ti pjesën e shegës. Për të patur mbarësi, ato 12 kokrat e rushit. Nuk i kam bërë këto, nuk i kem mësuar këto. 12 kokrat e rushit, sa kalon ora 12. Por shumull tani që hyra tek shtëpia e re, hodhe morizë dhe moneda në për shtëpi, gjithë andesh. O fute me këmbën e djathë. Me këmbën e djathë, po. Por... Ki fishkëllima. Se un kam bërë studim greqi, prandaj flas kështu. Ah, je greqi, po, kuptoj. Kemi patur shumë nga Greqia. Greqia është thelbi gjithçkaje. Mhm. Çfarë besoni ju atje në Greqi? Me gjinde merrem vendi. Ah, ta troç. Jemi ta më troç. Në asnjë mënyrë, në asnjë lloj mënyre fishkëllimat jo natën. Pse? Se zgjuaj son babai. Son babai është një shenjë e keqe në okult. Jalla, në smarove. Son babai. Nuk do flej sonte. Jo, tu son babai thuhet që lë gratë. Po mendoja që do ishte pak më e butë si natyrë. Po për kom më alegri. Son babai besohet që lë vajzat me barë. Po hajtë më të po dalim natën gjithë kësë. Ditë të shkëllet zemra ime. Po dalim sa të mundet. Kërë sot? Tetë. Tetë.